Pas protestave të një pasnjëshme dhe dërgimi në çështjes në SPAK, për banorët e pallatit numër 8 në lagje numër 5 të qytetit, vjen lajmi i pritur. Kjo ndërtesë do të shembet. Sot ka policia bashkiake me urën bashkisë, edhe prokurorisë, edhe prokurorit përgjithshëm të Shqipërisë, parasysh se këtë pallat duhet të prishet, se është jashtë çdo lloj kushti për jetën. Edhe sipas protestës që kemi bënë ose bashkë me gjithë ju si gazetar, edhe SPAK-u që kemi bërë denoncimin, edhe Shokullsioni ka dërguar letër shishme 25 që të bjen tokë. Edhe këto tani janë detyruar ti mulën poshtësinë aty në pallatin se s'ka rrugë tjetër më. S'ka më ne po flim me frikë të madhe, ne s'na zën gjumin natës. Është të mërshme kur shikon që ky pallat ka hik, s'ka, nuk ka asnjë lloj sigurie. Vendimi është marrë nga prokuroria pas denoncimit të banorëve në SPAK. Në oborin e pallatit ditën e sotme kanë qenë të pranishëm efektivët e policisë bashkiake që kanë njoftuar qytetarët të marrin masa për të liruar ambientet me qëllim që të realizohet shembja. Ndërsa do të vijnë procedurat përkatëse nga ekspertët. Sipas banorëve, pallati ka kaluar shkallën e pjerësisë 72 cm. Ndërkaq, policia bashkiake bën me dije se afati përfundimtar i lirimit të banesave do të jetë dita e premte.